Shiko, sa i përket lajmit që ne kemi publikuar, ato janë lidhjet që ekzistojnë dhe janë faktike, nuk janë dyshime, sepse kanë dëgjuar këto dy ditët e fundit në media që nuk faktojnë lidhjet e vëllezërve Karić në portin e Durrësit. Po, është vërtet. Disa kolegë gazetarë dhe kanë shkruar që nuk ekziston kjo lidhje. Atëherë, fakti është që janë lidhjet e Muhamed Alabar me vëllezërit Karić janë fakt. Në disa kompani, jo në një, po në disa kompani. Këto dyshime, sepse që mund të jenë pas edhe në projektin e portit Durrësit, lidhen për faktin, sepse flitet për 810.000 metër katror tokë, që është një sipërfaqe shumë e madhe, një port goxha strategjik me historik, një investim 2 miliard euro, që po jepen një kompanije që nuk dihet kujt po i jepen. Pra është, janë kuota 60% të kuotave, dhe kësaj kompanije nuk dihet pronarja, ajo që është diskutuar shpesh, janë të regjistruar në parajsa fiskale. Ajo që dihet është 40% që është i kompanisë në emër të Alabar. Pra, në këtë moment, kompanija në kuota të shumta, ajo është e një personi deri sot apo e disa personave enigmatik. Po. Pra, këtu jemi në mungesën e transparencës që ndodh për Shqipërinë, për investimin që po bëhet në Shqipëri. Po si arrin të bëjë Shqipëri? Tani po. Këtu jemi po. Këtu jemi te pjesa që nuk dinë, te 60% që shteti shqiptar lidh marrëdhënie me një person që nuk dihet. Kurse te vëllezërit Karić është pjesa e njohur tani e kësaj historie. Ku bazohemi? Çfarë faktet? Bazohemi po. Faktet janë të tilla. Nëse në Shqipëri flasim për 60% kuotave të panjohura, në vendet të tjera, ku Muhamed Alabar ka pas operacione, investime të tija, është në bashkëpunim me vëllezrit Karić. Është projekti i Beogradit dhe projekti i Minskut, i Bielorusis. Çfarë ndodh? Në Bielorusi, u fitua projekti, u morë projekti nga kompani e Alabarit në bashkëpunim që ishin ortak në biznes me vëllezrit Karić. Dy vite pasi marrin projektin, Bashkimi Evropian i vendos sankcione vëllezërve Karić për shkak të lidhjeve të faktuara me Lukashenko, për shkak të një operacioni biznesi me nusen e djalit të tij, me vajzën e nusen e djalit të Lukashenkos. Dhe në këtë moment që Bashkimi Evropian i vendosi një dhe sankcionoi dhe më pas dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës sankcionuan biznesin e tyre, fillonte operacioni për të shmangur këtë njollë. Çfarë ndodh? Hapen kompani të tjera. Vëllezrit Karić themelojnë kompani në Bielorusi dhe në të njëjtën kohë edhe Alabar dhe po prap vëllezrit Karić themelojnë një kompani tjetër në Dubai. Dhe Befas në krye të kompanisë në Dubai vendoset drejtori, do të thënë personi administratori, njeriu më i afër i vëllezërve Karić, tani shfaqet si pronari i kompanisë në Dubai. Dhe kjo kompania e që e themeluar në kuota pronësie nga ish drejtori apo bashkëpunëtori më i afërt i vëllezërve Karić futet në lojë sërish në projektin e Bielorusisë. Pra, deri këtu faktohet komplet lidhja që Alabar dhe vëllezrit Karić vazhdojnë të kenë të bashkëpunojnë në pjesën në po. Sankcionimit të kompanisë. Si lidhen me portin e Durrësit? Me portin e Durrësit lidhen për faktin se lidhja e drejtë për drejtë që të dalin në skenë vëllezrit Karić në portin e Durrësit nuk janë, por në investimet që janë bërë në vende të ndryshme dhe rezultojnë të jenë ortak në shumë kompani të tjera. Pra kjo është përjedhim. Kjo është përjedhim dhe jo.